Përshëndetje miq të Klan Kosovës, faleminderit shumë që jeni me ne. Jemi me emisionin Takim ku si çdo herë kemi të ftuar njerëz që ka takojnë kulturës, që sjellin projekte të reja sa i përket kulturës. Sot me ne është Vlerta Zeqiri, një regjisore e suksesshme, që sukseset e saj janë një pas njëshme. Mirë se erdhe Vlerta. Është e shpesh ftesa për ty, me që sa është një sukses, vjen diçka tjetër që ti po punon. Të kësaj radhe kemi filmin Martesa, që është pranuar me një konkurs me famë botërore, diku në mesin e 400 filmave keni arritur deri tek 17-ça. Kanë arritur ata, po do të thonë si vjet kishin konkuru në Paris Projekt, kishin konkuru dikon 400 projekte, edhe ata i kanë selektu 17 projekte, prej cilat kanë me provu me ju gjetë koproducent francez. Ideja e këtij forumi është forum i cili i ndihmon projektet për me gjetë koproducent francez, që nuk e kanë veç një producent francez, që kanë producent tjerë, po që dojnë me u lidh me Francën. A kanë ky kriteri vetëm apo çfarë kriteri dosht me pas filmi për me Ky ka qenë nëse ke pas producent francez nuk ishe mujt me konkuru në këtë konkurs. Mirë po kjo ka qenë e para, e mandej normal ata i kanë kriteret e veta të vlerësimit që i selektojnë projektet, cilat unë nuk i di se nuk jam brenda, po sigurisht i selektojnë projekte cilat ja u merr mendja që janë më të suksesshme, që mund me qenë më të suksesshme në vitet e ardhshme. Përndryshe Martesa është një film i metrazhi gjatë, është i dyti me radhë filmi i metrazhi gjatë për ty, jo i metrazhi shkurt sepse ke edhe filma tjerë që projekte që ke punuar. Po, fillim të karrierës time, shumë njerëz nuk e dinë që kam punuar në film edhe më herët, po në fillim të karrierës time, do me thonë, e kam pas një film metrazhi gjatë, cilin e kam punu bashkë me motrën time, Lembita Zeqiraj. Ka qenë film me stupcat, për ata me kujt nështë ta i kujtohet i lidhet pak që ashtu. Përndryshe tash, edhe pse është filmi, teknikisht është filmi i dyti metrazhi gjatë për mu, po ka kalu një kohë gjatë prej kur e kom përfundu atë filmin e kalu këto që janë 7 vjetë, e në ndërkohë 7-8 vjetë, s'po di si kom një mirë. Po në ndërkohën kom punu, do më thonë veç filmat shkurt, kështu që ndjenjen e kam sikur me bo film gjatë tash për herë parë, dhe atë frikën, atë dëshiren me punu vullnetin krejt. Po, përndryshe në këtë 17-çën që keni hyrë tash, a është kjo që do të bëhet edhe një rishikimi këtyre, apo do të mbeten 17 për të shkuar? 17 janë që ata që janë selektu, edhe tash kanë me, do më thonë, neve 17 projekteve kanë në ataku intenzivisht gjatë asaj kohë sa kemi me qëndru në Paris, kanë në ataku me produksione franceze, edhe me produksione cilat ja u merr mendja që mund me shku me projektin që na kemi. Në këtë rast, ata kërkojnë filma prej krejt botës, do më thonë, nuk janë fokusuar në rajon tonin apo dika tjetër, po ju japin shans krejt botës me konkuru filma që kërkojnë producent. E me që do jetë producenti francez, a do të thotë kjo që i gjithë stafi, për shembull teknik, aktorët, a do të jetë përzierje shqiptar-francez, apo kjo nuk ka të bëjë? Ato janë marrëveshje cilat bëhen më vonë, edhe kjo nuk do të thotë domosdoshmërisht që na kemi gjetë producent francez, se na po shkojmë atje për me gjetë. Për me gjetë. Por shansat janë tash shumë të mira, masi veç o bo një selektim deri të që 17-çja që kena me gjetë thjesht producent francez. Mandej varet prej marrëveshjes. Franca i ka disa fonde cilat jep edhe për cilat kërkon diçka të caktuar. Tash këto gjana njëherë nuk i di, po çashtu qysh të shkojnë, çashtu qysh të vjen puna gjatë punës, ashtu duhet me vepru tash. Kur do të ketë kjo seleksionimi ose gjetja e producentëve? A ju kanë boftesën? Po, gjithçysh, ne do të shkojmë në fund qershorit në fillim të korrikut. Kjo është koha kur ka mu majt ky forum, edhe pastaj në mujt në vim, do me thonë nëse kemi kontaktet mira, mujna me pas në marrëveshje. Skenari me që ata e kanë kanë lexu, është i finalizuar apo keni hapësirë me bë edhe intervenime tjera? Skenari është i finalizuar, por në film metrazhi gjatë dhe në film metrazhi shkurt gjithmonë ende punohet deri në momentin e fundit. Kështu që na domethënë kemi bërë çet draft me cilin jemi shumë të kënaqur, po nuk do të më thonë që nëse pas një kohe kur e lexojmë prap nuk kena me pa hapësinë për me bërë ndryshime tjera. Po asesi nuk ka me pas ndryshime rëndësore, po ka me pas ndryshime të vogla të nuancave të cilat kena me punu ma vonë edhe bashkë me aktor. Është një sen nështë me rëndësi që filmin kër e kemi punu skenarin, e kemi bo një farloj pune laboratorike me thonë, se ka një vjetë që punojmë to, kemi bo takime me aktor, dhe me thonë, ata kanë qenë të involvum qështu e fillimit projektit, kemi bisedu me ta e tjera.
Aktorët janë Alban Ukaj, Adriana Matoshi edhe Gent Salihu. 3 rolet kryesore kanë luajtur këta 3. Ka dhe shumë role tjera, po të cilat pa u përmbyll buxheti dhe pa u pa kush janë producentë që po hyjnë, nuk po mundemi me angazhu se mandej më me dalë të lashen financim. Pse ju ka pëlqyer ky film? Cila është mesazhi o tema e këtij filmi? Çka ka të bëjë pika shkurtë? Gjithmonë ka fascinu me thonë martesa si institucion mas pari dhe ajo që shoqënia pret prej disa njerëzve i ka pritet e veta rreth martesës. Dy njerëz si të bojnë një moshë saktume, jo 2 njerëz, po kushdo kur të bojnë një moshë saktume duhet mu martu, që ashtu pret janë pritet e shoqënisë. E kom pas që thjesht me punu në qëtë drejtim ku shoqënia pret prej njerëzve me u martu edhe njerëz martohen. Martohen pse duhet mu martu? A ndodh martesa apo kjo tema është rreth kësaj pritit? Jo, tema është rreth përgatitjes martesës. Po puna është që provojnë me u bashku 2 njerëz që jo domosdoshmërisht janë ndoshta për njëri tjetrin, po pritet e shoqënisë dhe imazhi tyne që ata dojnë me dhënë shoqëni, i shtyn ata që me bo aktin e martesës. Pa e dje thellësisht mbranda që është personi i duhur, ndoshta me cilin po edhe pse jam të gatshëm me martu. Kjo zakonisht filmat ose romanet ose çka do tjetër që një artist i paraqet e letër, gjithmonë thonë që 1% e madhe është e bazuar edhe në jetën reale, në ata që rrethojnë, nëse jo në jetën personale të autorit, gjithsesi në të njerëzve që rrethojnë. A ka të bëjë diçka me realitetin ky skenar? Nuk është ngjarje, nuk është që ti ke përjetuar me dikën. Ngjarje e vërtet, kjo, por është e bazuar në ato që i kam dëgjuar në rrethin tim. Lidhet me diçka që i ka ndodhur në shoqës tem, lidhet me përvoja që i kam për rrethit, kështu që ka të bëjë me nuanca përditshmëri. Është një lloj me thonë një lloj përzimje e shumë gjanave që i kam përjetu e që më kanë rrethu gjatë krejt këtyre viteve që kanë të bëjnë me martesën edhe me pritjet e shoqënisë ndaj individit. A ka me konë me happy end? Jo, e dim në fundin edhe, po në fund janë ndodhin disa kthesa cilat nëse i zbulojmë tash ta kalitin që filmi ati që ka me shiku, do me thonë, këta që i thonë spoiler, ta prish filmin. Kështu që nuk mëj me tregu që ka ndodhë në fund, po nuk ka në i farfundi bombastik asane jasknej. Nëse gjithçka shkon ashtu që keni planifikuar, gjendet edhe producinte edhe gjithçka, kur do të fillojnë xhirimet? Xhirimet... Keni planifiku? Na kemi datat ideale edhe datat e mundshme, po cilat nuk ishim pas qef mi te kalu. Datat ideale janë me xhiru në fund këtij viti, në fillim vitit të ardhshëm, po jem të vetëdijshëm që këto janë vetëm data ideale të cilat na kemi qef. Kështu që edhe në planifikime kur kemi boj, kemi lënë data pak më vonë që janë prilli, maji apo edhe ten shtator, po ma shumë se aq nuk kishim pas qef me shty projektin se jemi shumë të gatshëm, jemi të involvuar dhe të punu në këtë projekt prej ka një vit. Edhe aktorët edhe gjithë persona që janë të involvuar, do me thonë janë të punu në këtë projekt dhe janë pritje, kështu që nuk kishim pas qef me qumë agat, po këto më varet krejt prej bugjeteve, prej qysh. A i keni mendu vendin ku do të realizohet filmi? Keni shiku në ende nuk kemi fillu me bugjetin e lokacioneve, sepse është shumë herët njëherë për njëherë. Mirë po, i kam normal gjatë kohës kur e kemi shkruar skenarin bashkë me Kekën, i kemi pas gjithmonë në mendje disa vende të caktuara, të cilat jo domosdoshmërisht kanë me qenë në film në fund, po kemi menduar. A ju duhet të jetë koha e mirë, të jetë me diell, çfarë ambienti i përshtatet më shumë? Për neve nuk ka absolutisht nuk e pengon kjo. Idealisht që kisha pas dëshirë, shkon me mut me xhiru këtë film në koha care. Në koha care. Nëse mundemi çdo kohë bën, nuk është e rëndësishme qatë shumë koha. Po ma bukur i përshtatet ndoshta që ajo me... Për simbolik të filmit, me thonë përgjithshme, mendoj që koha kur s'ka lule, kur s'ka lulëzim, është ma shumë i përshtatet të filmit, po nuk lunë shumë rol, sepse asnjë skenë, asgjë nuk lidhet me kohën në film. Ka të bëj veç me personat edhe me karakteret e tyre. A keni para pa buxhetin? A është i vështirë për të kapur ky buxhet? Nuk është i vështirë, është i realizueshëm, po na kemi para pa, do me thonë, prej 600.000 deri 1 milion mundet me shku, po më varet sa kush hyn në projekt thjesht. Më varet edhe po, prej producentëve. Këto janë gjana që shumë lëvizin, edhe ka shumë projekte të cilat
kanë fillu nështë me bugjetet në vaja, kanë përfundu me bugjetet shumë janë gjana cilat lëvizin gjatë gjithë kohës. Krejt në varet sa ka njerëz që kanë me pas qef mu involvu në produksion. A janë të hapën a rrugë ma shumë tash nëse i boni me këtë producentin e Francës për me marrë pjesë në festivale të mëdhaja botërore? Na shumë kemi dëshirë që me u lidh me producent të shteteve si që Franca e Gjermania, që janë shtetet fuqishme këtu pari në rajon, për arsye se shansat për distribuim të filmit janë shumë ma të mëdha nëse lidhesh me produksionet jashtme. Do të thonë sa ma shumë që të ki produksionet jashtme të involvume, je i sigur që në qato shtete ka me të distribu filmi, se ka me u këqyrë, do me thonë. Po në anën tjetër nuk është edhe mirë me pas shumë produksionin, shumë shtete, se mandej bëhet shumë i vështirë menaxhimi i projektit. Po idealisht kështë me qenë sikur të ishim lidh me ndoj producent francez apo gjerman edhe e këshim po filmin, se ka shansa ma shumë për me u distribu, po jo domosdoshmërisht për festivale. Për festivale edhe sikur t'jatë filmi veç i Kosovës, nëse ju pëlqen filmi shkon. Është qaj suksesi. Besoj, shpresoj. Okej, Virta, unë shpresoj që ka me shku krejt ashtu që keni planifiku edhe me pas pak të deri në fund vitit të realizu në filmin. Faleminderit, fund vitit ta. Tjetër, po, se qysh jo, ta më puna se ta është magji me po. Abrakadabra. I falimderit shumë Blerta, falimderit edhe juve shikues të Klan Kosovës. Mos harroni që gjitha emisionet e Klanit mundeni me i gjetë edhe në kanalin tonë zyrtar në YouTube Klan Kosova Official. Mirëmbëjtje.